Shumë vëllezër. Zemra është komandanti i trupit. Nëse e ndreq zemrën, e lidh me iman, e lidh me Allahun, i tutesh Zotit, e nënshtron ndaj Zotit, e nënshtron. Kërkuj nuk i tutesh në botë veç Allahit. Për kërkan s'punon në botë veç për riza të Zotit. Kërkuj nuk i nënshtrohesh në botë veç Allahit. Çdo sen e bën e bën për riza të Zotit. Qikjo është zemra e shnosh, qikjo është zemra që s'i tutet kërkuj. A din çka domethanë mos me mos me tut kërkuj? Domethanë ti mos me pas tut që mundet dikush me ta marrë shpirtin veç ai. Ti mos me pas tut se dikush mund me ta marrë riskun, riskun, pasunin tane, çka ta ka shkru Allahi, ti mos me tut veç ai. Allahu Ekber. A di çfarë niveli i naltë është kjo i burrnisë? I burrnisë. Djem të ri me fjalë. A di sa trima janë? Unë i shoh nëpër internet do që shkrujnë aty, mu nuk më gjykon kush veç Zoti, unë nuk i nënshtrohem kuj veç Zotit. Me bo mja, na thojmë katunar që mja rraptu kamët atij, ku ta shohsh apton pale ka ik. Nuk është ashtu. Lëni ato, kujdes nga ato kangët e internetit të cilat, të cilat ty thjesht të rebelojnë edhe ndaj Zotit. Të bëjnë menemadh. Unë s'i tutem kërkuj, unë s'i tutem askuj, kur ta shohsh e ka zonë qafën keq diku nëpër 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 në në nër urë tu pi droga tu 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 pi alkoola e ka shku për uflla.